Ismail Kadare vlerësohet me çmimin Jeronim Derada në panajirin e 17 të librit. Për shkrimtarin Kadare, çmimi Derada është një vlerësim i madh. Unë jam i gëzuar, jam i nderuar, edhe jam i prekur për këtë çmim. Që mban emrin e gjeniu të parë të rilindjes kombëtare shqiptare, i cili riktheu letërsinë shqipe në orientimin e saj europian që ajo ishte duke humbur. Mëngjeset në kafe të Rostand është libri i fundit i shkrimtarit Kadare, shtëpisë botuese Onufrit. Prania Ismail Kadares në panajir ishte një mundësi e mirë për të gjithë lexuesit, të cilët përfituan nga rasti për të marrë kështu një autograf me nënshkrimin e autorit të tyre të preferuar. Të gjithë ata që morën një autograf, të shkrimtarët u shprehën të emocionuar pasi Kadare mbetet i preferuari i tyre, edhe pse secili ka për zemër një titull të veçantë. Me çik emocion, ka dedikova motrës me rastin e ditëlindjes, libri nga Ismail Kadare. Kronik në gur më ka pëlqyer shumë. Për mua, Kronik në gur është një libër të cilit i kthehem shpesh herë për ta lexuar. Ka freski, ka një mushti, është ka një kompozicion shumë të bukur. Është shumë emocionuese të gjendesh pranë një shkrimtari të madh. Ishte një emocion shumë i bukur, është autografi im i parë. Libri im i preferuar deri tani është Aprilli i thyer, më pëlqen fort. Në panajir u dhanë edhe 3 çmime të tjera. Çmimi botuesi më i mirë i vitit shkoi për Erben Deden, autori i librit me 13 tregime. Ndihem shumë i lumtur për këtë çmim që mora, nuk e prisja, sigurisht. Është libri im i dytë me tregime, të parën e kam gjerë para 3 vjetësh. Këto janë, thua është një farë mënyrë, vazhdimi atyre tregimeve të parët, gjithmonë me një frym një qik ironike, autoironike, ironike, groteske. Çmimin për kthyesja më e mire, mori Alina Karaulli me librin Gjeni Erë të Charlotte Brontë. Shumë e privilegjuar edhe falenderoj shumë edhe njerë jurin, sepse ma dha këtë mundësi. Ishte një libër shumë i bukur, shumë i veçantë edhe jam e knaqur. Çmimi mirë njojes shkoi për studiuesin Petro Zhein, një çmim i cili ju dërzua të birit Artur Zhein.